Shqipërisë. Le të tani parakalojmë me radhë fituesit e kupës së Shqipërisë të edicionit. Tirana feston, Partizani kthehet i zhgënjur në shtëpi. Kupa e Shqipërisë për 17 vjeçari takoi Bardhebluve që shkatruan të kuqt me rezultatin e thellë 4-0. Në pritje të supersfidës së të premtes, dy rivalët e përjetshëm zhvilluan derbin e dytë të vogël në harkun e pak ditëve. Vetëm pak orë pas ndeshjes së ekipeve bëtë mbyllur në barazim, përballja e ekipeve të paratrimëve shërbeu si degustim për duelin e vërtet gjatë fundjavës. Edhe pse një ndeshje moshash, tensioni nuk mungoi me debatet në tribuna që shkëpusnin edhe vëmendjen e tifozëve nga golat. Në fund fituese u shpall Tirana e drejtuar nga Miken Memelli. Me Çulli dhe Birça i realizuan secili nga dy gola për Bardheblu duke mos i dhënë mundësi rivalëve të hynin në lojë. Ne kryesojmë merit në kampionat edhe sot ju e pat diferencën që kishin këto dy skuadra. Por që gjithsesi primare në një akademi futbolli duhet të jetë rritja e nivelit të lojtarëve dhe mandej kalimi tyre në ekipin e parë. Kupa pastaj është një satisfaksion që e gëzojnë lojtarët. Tirana feston, këtë herë në futbollin e moshave në pritje të derbit të së premtes në stadiumin e Ri Kombëtar, i cili do të peshojë në garën për titullin në kategorinë superiore.